Askush nuk e kishte menduar se do të vinte një kohë kur ata që prodhojnë naftë do të ishin më në hall se ata që tregtojnë. Rekordi i ri që u arrit në Shtetet e Bashkuara, ku çmimi për fuqi arriti në minus, është efekti kërkesës thuajse shtëruese të ekonomisë në mbar botën, por paralelisht nuk ka ende një marrëveshje të dakordsuar mes vendeve prodhuese. Kompanitë e prodhimit akoma nuk kanë arritur në një mirëkuptim, Amerika, Rusia, OPEC-u, për të kufizuar prodhimin në përputhje me kërkesën. Kërkesa ka rënë zakonisht shumë për fakt të mbylljes globale dhe kemi një kërkesë në rënje që nuk e ushqen tregun dhe kemi edhe prodhim. Kështu që tashmë e dipse është më minus sepse kompanitë prodhuese paguajnë kompanitë depozituese që të pranojnë të marrin naftën që ata prodhojnë dhe janë kthyer në katë të kundërt. Do të jetë shumë e përkohshme, sepse është jashtë logjikës ekonomike. Por sa po rreziku shëndetësor të ulet nga virusi, ekonomia pritet të gjallërohet, ndaj në muajt në vijim na pret një rritje të çmimeve të karburanteve. Nga ana tjetër, në një kohë jo të vonët, me shpërbërjen në mënyrë graduale të pandemisë, ekonomia do të fillojë të gjallërohet, kërkesa do rritet dhe patjetër do të kemi një këndvështrim të investitorëve në industrinë nxjerrëse të naftës që ta kuperojnë humbjet. Dhe që ta kuperojnë humbjen do të përbëhet me shumë rritje më të lartë se normalet. Por shqiptarët janë të vetmit konsumatorë që nuk i kanë ndier thuajse as pak efektet e kësaj anomalie në tregun botror. Çmimet në tregun vendas janë ulur në nivele qesharake. Parimi i përgjithshëm është që kur ulen çmimet në bursë, nuk po flas për kohën reale, se ndoshta tani është e shkurtër, por si proces që ndodh. Duhet këtë një edukim dhe të qytetarit për të drejtat e tia, duhet këtë një transparencë maksimale si detyrim bazë i qeverisë, por duhet këtë një komunikimi shoqatave, cilët duke sqaruar shifrat në mënyrë të saktë dhe të verifikueshme nga organet tatimore, duhet të ruajë raporte respekti edhe me konsumatorin përfundimtar. Kompanitë e mëdha rriten duke i respektuar konsumatorin, jo duke i anashkaluar ata. Që nga koha kur u shfaq pandemia, çmimi i hidrokarbureve në vendin tonë është ulur me 10 deri në 15 lek për litër. Ndërkohë ekspertët e fushës thonë se me çmimet me të cilat tregtohet ky produkt në bursa, një litër naftë duhet ishte të paktën 120 lek për litër.